Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me drejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Zef Bushati, kryetari i Partisë Aleanca Demokristiane, do t'i dyftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klera Dervishi. Do të fillojmë menjëherë me lajmin e parë. Banka Botërore vlerëson se viti 2013 është një vit i vështirë për Shqipërinë, sa i takon rritjes ekonomike, edhe pse shifrat janë më të larta se sa ato të rajonit. Në një deklarat para largimit nga Shqipëria, shefja Bankës Botërore në Shqipëri, Ksenia Vlovski, është shprehur se e shqetësuar për rritjen e borxhit, duke dhënë këshilla për qeverinë e re. Shefja bankës tha se duhet transparencë dhe një administratë depolitizuar. Rritja ekonomike për vitin 2013 ka qenë e dobët, kështu u shpreh shefja zyrës së Bankës Botërore në Tiranë, Ksenia Lvovski, në një deklaratë për mediat. Sipas zonjës Lvovski, Shqipëria ka pasur rënje ekonomike në disa sektorë, por ai që paraqitet më problematik është sektori privat, i cili ka hasur vështirësi sa i përket sigurimit të financave. It has been a very challenging year for Albania. Ka qenë një vit mjaft i vështirë për ekonominë e vendit. Ndikimet e krizës së zgjatur të eurozonës dhe recesioni janë ndjerë më shumë se përpara. Treguesit e rritjes kanë arritur nivele shumë të urta. Të ardhurat e buxhetit nuk kanë performuar siç duhet, huat me probleme kanë arritur shifra të larta dhe sektori privat ka hasur vështirësi në mundësinë e sigurimit të financimeve. Duke vlerësuar arritjet ekonomike dhe rolin e Bankës Botërore në Shqipëri, Lvovski ndër të tjera këshilloi mazhorancën e re që të bëjë përzgjedhje të reformave duke u përqendruar vetëm tek ato që kanë përparësi për vendin, duke u shprehur se nuk ka hapësira fiskale për shpenzime të mëdha. Është mirë që qeveria të vazhdojë të zgjedh ato, të bëjë ato reforma të cilat kanë përparësi, janë më me rëndësi dhe të mos të hapen në të gjitha fushat në të njëjtën kohë, sepse ky do të përbënte një rrezik të madh, nëse do të mbivlerësoheshin kapaciteteve dhe do të ecej në të gjitha drejtimet njëherësi. Nuk ka hapësirë fiskale për investime të rëndësishme. Asnjë qeveri e re nuk ka mundësi që t'i uli taksat. Vetëm në qoftë se vendosin që të bëjnë shkurtime drastike në shpenzimet publike. Në fund, shefja e Bankës Botërore shprehu gatishmërinë për bashkëpunim të mëtejshëm. Kryeministri në detyrë Sali Berisha e konsideroi si antikushtetuese dhe iniciativë për të spastruar administratën aktuale, nismën që kryeministri Arshëm Edi Rama po aplikon për punësimin e aplikantëve online. Në një deklaratë për mediat nga kryeministria, zëdhënësja e qeverisë Erla Mohilli theksoi se fshesa e partisë nuk do të përfshijë vetëm administratën publike, por edhe punonjësit e sipërmarrjeve private. Unë sot jam këtu për denoncuar publikisht këtë praktikë, si një veprimtari të mirëfillt antishtetërore dhe shkatrimtare për administratën publike dhe tregun e punës në tërësi. Plotësimi i vendeve të administratës është bërë gjithnjë vetëm pas publikimit të vendit të lirë në mediat shqiptare, përfshirë në të gjitha rastet edhe në mediat e kontrolluara prej Zotit Rama. Në plotësimin e vendeve në administratë, padyshim ka patur dobësi dhe bryla, por nuk ka patur kur listë partie të dërguar në konkurset e organizuara. Zoti Rama pretendon se me aplikantët e partisë, të rekomanduarit e saj, do të furnizojë sektorin privat për plotësuar vendet e punës. Pra i dëshmon se do të bëjë çdo gjë për të kontrolluar nga selia mavi tregun e punës. Ne informojmë shqiptarët se pak muaj më parë me fonde dhe ndihmë teknike të qeverisë suedeze është ngritur dhe funksionon pranë Ministrisë së Punës dhe në të gjitha qarqet e vendit portali i e-punësimit, në të cilin çdo i papunë, kudo që banon, aplikon online me CV-n e tij dhe pretendimin për vendin e pritshëm të punës. Po ashtu çdo punëdhënës shpall online në këtë portal vendet vakante në sipërmarrjen e tij, si dhe kërkesat që duhet plotësoj punëkërkuesi për të punësuar në atë sipërmarrje. Pra me sistemin e tij të ri, Zoti Rama po hedh hapat të paimagjinueshëm për një vend të lirë. Hapat e instalimit të regjimit të partisë shtet dhe të kontrollit partiak, rënues të punësimit të administratën publike dhe sektorin privat. Banorët e fshatit të Nartës në Vlorë pretendojnë se prej disa kohësh janë bërë prej e vjedhjeve me dhunë, por edhe e përdhunimeve. Të mbledhur në një protestë në fshat, ata kërkojnë ndërhyrje në organeve të policisë, në të kundër do bllokojnë rrugën, por sipas policisë nuk ka pasur asnjë rast denoncimi për përdhunime. Mbi 200 banorë të fshatit Nartë në Vlorë kanë protestuar pas ditën e djeshme kundër fenomenit dhe vjedhjeve me dhunë deri tek përdhunimi grave të moshës së tretë.
Të indinjuar, banorët kanë dalë në qendër duke apeluar autoritetet e policisë për të ndërhyrë sa më shpejt që fenomene të tilla të mos përsëriten më. Banorët e fshatit greqisht folës pretendojnë se ka pasur shumë raste për dhunimesh të grave të vetmuara, familjarët e të cilëve ndodhen në emigracion. Po ne quhemi të tëra gratë sikur jemi të përdhunuara. Është turp i madh, erdhi një ditë që të përdhunojnë plakat që janë të vetmuara dhe fëmijët i kanë të mërguar. Kjo ka shumë vite më parë. Nuk është e repare të re dytë. Kto do jenë më mbi 30 raste. Rasti më i fundi para 2 ditëve. Ata kërcënojnë se nëse fenomenet të tilla nuk parandalohen, ata do të jenë të detyruar ta përshkallëzojnë protestën e tyre deri në bllokimin e rrugës. Të gjitha do vemi do bllokojmë që nesër autostradën. Në qoftë se nuk do bëhet gjë, organet kompetente të Tiranës të çojnë dorë. Ne duam të na zgjidhet problemi se po na përdhunojnë plakat. Ne jemi vendosur si gra, jo burra vetëm, po si gra, do dalim atje në rrugë, do dalim të gjitha dhe do pezullojmë të tëra kalimet aty në autostradë. Por sipas policisë, nga banorët e këtij fshati nuk ka pasur denoncime për raste përdhunimesh, por vetëm bërvjedhje, për të cilat po punohet për t'i zbardhur. Fshati Nart ndodhet vetëm 5 kilometra larg qytetit të Vlorës dhe njihet si një nga fshatrat me tradita. Në fshat kanë mbetur fare pak banor për shkak se pjesa më e madhe ndodhet në emigracion në Greqi. Një çift të moshuarish kanë mbetur i plagosur në Peqin gjatë një tentative për grabitjen e banesës së tyre. Sipas policisë, tre grabitës kanë hyrë forcërisht në banesën e çiftit Haki dhe Farije Bekiri duke u përleshur me ta. Çifti ndodhet në spital dhe njëri prej të cilëve në gjendje të rëndë për jetën. Në orët e para të ditës së sotme, një familje nga fshati Cerhag të komunës Gjoçaj në rrethin e Peqinit është grabitur dhe dhunuar në nënkërcënimin e armëve. Familja Beqiri ka qenë shënjestre tre grabitësve të maskuar dhe të armatosur rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm, të cilët janë futur në banesë për të grabitur sendet me vlerë dhe parat. Në nënkërcënimin e armëve, çifti Haki dhe Farije Beqiri janë dhunuar me tytën automatikut. Më pas, personat e pa identifikuar janë larguar. Nga burimet e spitalit kirurgjikal të Elbasanit, 57 vjeçaria Farije Beqiri ndodhet në gjendje kome, ndërkohë që bashkëshorti i saj, 58 vjeçar, është jashtë rrezikut për jetën. Kryefamiliari shpreh se nuk është era e parë që kanë tentuar ta grabisin, ndonse rastet nuk i ka denoncuar. Ishin me maskumën. Ngjarja era hapën portën e madhe të shtëpisë. U futën me anëzën drejtën në banë, të dhomës time, pas lëvizja se se do të vrasim këta. Kur e leke për them këta, e në bam, soli, më shjelë, përse më qytë automatikut. Më hëne e dy herë, pare se bërë që punë. Më hëne e në morën pak lekë. Forcat e policisë të këti rrethi ka nisur me një herë hetimet paraprake dhe kanë shoqëruar rreth 15 autor të dyshuar. Si pas krye familjarit, grabitësit duhet të kishin njohuri për infrastrukturën e brëndshme të shtëpisë, sa po personat e maskuar kanë hyrë në banesë, ato kanë ndezur me njëherë dritat, duke dëshmuar se e dinin se ku ndodhej Chelsea. Nisur nga ky fakt, 57 vjeçari hedh dyshime se grabitësit mund të jenë njerëz të njohur të familjes së tij. Çifti bashkëshortëve jetonte prej disa kohësh vetëm në komunën Gjoçaj, pasi fëmijët e tyre ndodheshin në emigracion dhe prej disa ditësh, çifti Beqiri kishte nisur të ndërtonte në banesën e tyre. Do të vijojmë me zhvillimet nga politika. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vijuar sot me shqyrtimin e kërkesave ankimore. Është miratuar shqyrtimi i ankimimit të kandidatit të pavarur të qarkut të Fierit Dritan Prifti, i cili u tërhoq nga procesi numërimit të votave të 23 qershorit me pretendimin se Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i kanë vjedhur rreth 10.000 vota. Kandidati i pavarur në qarkun e Fierit ka kërkuar rinumërim dhe rivlerësim të qendrave të votimit në të 10 komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve dhe ndryshim të tabelave përfundimtare për këtë qark. Antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Hysen Osmanaj tha se kërkesa e Priftit është brenda afateve. Krahasaj, kandidati Prifti deklaron se nuk janë lejuar vëzhguesit e ankuesit si kandidati mbështetur nga zgjedhësit për të hyrë dhe për të qenë i pranishëm në ambientet e vendeve të numërimit të votave. Partia Socialiste ka denoncuar sot qeverinë e ikje se po merr peng të gjitha hallkat e drejtësisë.
Sipas deputetes Selis Roze Ermonela Felaj, emërimi i fundit në shkollën e drejtësisë tregon edhe shpërblimet e një pushteti në ikje, ndërkohë qeveria në ikje sipas saj është kaktare kapjes së shtetit dhe korrupsionit. Ndërhyrja skandaloze e Këshillit të Lartë të Drejtësisë në procesin e zgjedhjes së drejtuesit të kësaj shkolle është një tjetër hap në tentativën për të marrë peng të gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare. Faktës se shkolla e magistraturës është i vetmi institucion që në raportet e Komisionit Europian është nënvizuar si i pavarur, i paanshëm dhe i vendosur në luftën kundër korrupsionit. Vënja në krye të kësaj shkolle e një individi me lidhje të ngushta politike me qeverinë dhe kryeministrin që u ndëshkua në mënyrë plebishitare me votë në 23 qershor, në kushtet të konfliktit të hapur të interesit, si dhe ngritja mteshme në detyrë nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë i një sër gjyqtarëve të përfshirë në procese gjyqësore që kanë shkaktuar dëshpërim kombëtar dhe ndërkombëtar në raport me Shqipërinë, flet qartë për faktin se në krye të sistemit të drejtësisë po tentohet të vihet një kast individësh me të vetmin kriter shërbimet e kryera ndaj pushtetit të rrëzuar me votë. Askush nuk duhet të ushqejë iluzione se do të qëndrojmë duar kryq përballë uzurpimit politik të sistemit të drejtësisë. Pas premtimit të rivalit të tij Lulzim Basha, ka qenë në Sokol Oldashi që ka premtuar hapjen e zyrave të konsulencës juridike për të mbrojtur administratën publike nga agresioni politik i Edi Ramës. Oldashi nga Tepelena hodhi akuza të forta në adresë të koalicionit PS-LSI. Partia Demokratike do të bëjë të gjitha përpjekjet për të mbrojtur administratën nga largimet e motivuara politikisht. Nga Gjirokastra, kandidati për postin e kreut të Partisë Demokratike Sokol Oldashi premtoi këtë herë hapjen e zyrave të konsulencës juridike për të mbrojtur administratën publike nga agresioni politik i Edi Ramës. Dhe ne duhet jemi të përgatitur për këtë. Përpara se socialisti i parë të hyjë në zyrën më të parë të shtetit, ne duhet kemi ngritur në të gjitha degët e Partisë Demokratike zyrat e konsulencës për gjithë administratën. Në mënyrë që ta mbrojmë administratën, t'i ofrojmë ndihmë juridike dhe ta shpëtojmë, jo për ta përdorur si top politik, por sepse administrata është një vlerë, është një aset kombëtar që nuk duhet lejuar të masakrohet. Gjatë bashkëbisedimit me strukturat e Partisë Demokratike në TPLN, kandidati për drejtuesin e ardhshëm të Partisë Demokratike Sokol Oldashi ka hedhur akuza të ashpra në adresë të koalicionit mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Edi Rama është njëri prototip politik që ka prodhuar korrupsion, abuzivizëm, klientel politike dhe së fundmi ka një fenomen të ri. Fenomeni që e pam dje. Me kërcënimin që ju bë kosovrasit përfaqësuesit ton në KQZ. Në qoftë se ne kemi paralajmëruar gjatë gjithë fushatës që brenda listave për deputet Partisë Socialiste janë të paktën 30 njerëz me precedent të fortë penal, kjo doli në sipërfaqe. Pra, ka një fenomen të kriminalizimit të Partisë Socialiste dhe të grupit saj parlamentar. Thënë më thjesht, ne kemi sot në qeveri bandën e gangsterëve të Edi Ramës dhe bandën e hajdutëve të Ilirmetës, të cilët së bashku prodhojnë qeverinë e këtij koalicioni që është sot pushtet. Duke folur për projektin e tij për ringjalljen e Partisë Demokratike, Oldashi rikonfirmoi aplikimin e një pakete praktike në teren me rregulla statutore të kristalta për motivimin e antarësisë dhe përcaktimin e qartë të konturit politik të Partisë Demokratike për të shndruar në shtëpinë e vetme të opozitarëve. Ndërkohë, Lulzim Basha gjatë fushatës së tij është ndalur në nevojën e karrierës politike brenda Partisë Demokratike. Sikur se ka premtuar edhe më herët rivali i tij Sokol Oldashi nga Berati dhe Kuçova, Basha ka deklaruar se çdo antari dhe militanti të Partisë Demokratike do jepet mundësia për të ecur përpara. Opozita do të kontrollojë me lapse me letër çdo premtim të Partisë Socialiste gjatë qeverisjes së saj. Nga Berati dhe Kuçova, ku ka vijuar fushatën e tij për drejtimin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha tha se majoranca e re piramidale do të përballet me opozitën për çdo premtim të dhënë. Çdo orë e çdo minutë, demokratët do të kesh mbi kokë për 300.000 vete të punës që ke premtuar. Por ne jemi faktës biznesikor. Për shëndetësi i faras për çdo qytetar. Dhe të gjitha premtimet e tua piramidale që e dim që sot
që s'ke ndërmend ti Bashë. Nisur dhe nga eksperjenca në qeverisjen e demokratëve, Basha në platformën e tij të drejtimit parashikon vlerësimin e kontributit dhe dhënies së shanseve për të ecur përpara për çdo antar dhe militant të Partisë Demokratike. Kryeminist Berisha ngarkoi misionin e veçantë të ndërtimit të rrugës Kongut dhe përkundër luftës së jashtëzakonshme për ta penguar Damkosun dhe jo vetëm ka brenda. Këtë projekt madhështor ja ndolën me sukses e përmbushën mision. Më ngarkuat një moment veçantë për historinë e Shqipërisë, detyrën e krye diplomatit, në momentin e përpjekjes tonë për integrim euroatlantik. Dhash kontributin tim përmbushën me nder misionin që më ngarkuat. Më quan të kryeministri brenda, kur duhet të plotësoshin 120 kritere për premtimin tonë madhor të fushatës 2019, heqjen e vizave për shqiptarët, që shumë kushtoste që nuk i arrinin dot. Ju përvesha punës dhe bëm realitet premtimin tonë. Kjo si pas Bashës është ajo çka i do, ti jepet shansi çdo antari për të kontribuar për të ecur përpara. Me lajme tona do të shkojmë në jug të vendit aty ku ka vijuar dhe sot prishje e ndërtimeve pa leje në qarkun e Vlorës. Aksioni filloi në orët e pare të mëngjesit në zonën e Llogaras për të vijuar më pas me Orikumin dhe me zonën e Pyllit të sot. Do sipas kryetarit të bashkisë, pastrimi i mbetjeve do të bëhet gradualisht. Ka vijuar prishja objekteve pa leje nga Inspektoriati Ndërtimor i Bashkisë së Vlorës dhe Himarës. Angazhimi i Policisë së Shtetit dhe Inspektoriati Ndërtimor për të mos lejuar asnjë shkelje ka penalizuar ligjërisht mëngjesin e sotëm ndërtimet pa leje përgjatë Bregdetit të Vlorës, duke nisur nga Llogaraja në Orikume deri në zonën e Pyllit të Sodës. Ky aksion i cili penalizon të gjitha tentativat për ndërtime të jashtëligjshme ka ardhur pas deklaratës mediatike të kryeministrit të ardhshëm Edi Rama i mandatuar në Vlorë, i cili shprehje se nuk do të lejonte asnjë objekt të palishëm përgjatë vijës bregdetare të Vlorës. Në fjalën e tij për mediat, kreu Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika deklaroi se vetëm në Pyllin e Sodës janë evidentuar plot 20 ndërtime pa leje. Ndërsa sot jemi këtu te rajoni 4 për dy arsye. Spari për të dhënë një mesazh sepse këto objekte që po prishen sot dhe janë rreth 20 objekte, janë prishur një herë nga Bashkia e Vlorës 4 apo 5 ditë para zgjedhjeve të 23 qershorit dhe siç e shikoni janë rindërtuar nga e para. Krahasaj, Gjika ka premtuar se aksioni për pastrimin e bregdetit do të vijojë përgjatë të gjithë vijës bregdetare paralelisht me aksionet e nisura. Kemi ndërhyrur dhe po ndërhyrim sot këto godina për të dhënë një mesazh të qartë që kushdo që do të guxojë të ndërtoj apo të rindërtoj ato ku ne kemi ndërhyr më parë, nuk ka shans që të vazhdoj dhe të ketë perspektivë zhvillimi. Dhe për të vazhduar pasaj ditë në hënë me një aksion të posaçëm për lirimin e sipërfaqeve tek Pylli i Sodës dhe tek sipërfaqet e plazheve publike. Në vijën e verë të kësaj bashkie janë planifikuar të prishen rreth 140 objekte të palicensuara në një qytet bregdetar i drejtuar nga një krye bashkiake i majt për të tretin mandat rresht, aksionet të tilla nuk janë parë dhe aq më shumë të realizohet prishja e ndërtimeve pa leje edhe pse të ndërtuara pa kriter. Duket se fati këtyre ndërtimeve është në vullnetin e kryeministrit të ardhshëm, i cili tashmë po zëvendëson edhe krye bashkiakun e Vlorës. Ky aksion pritet të shkaktojë reagime të ashpra. 10% e adoleshentëve zgjedhin të kryejn marrëdhënie seksuale, madje të bëhen edhe nëna në mungesë të plot diturie. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, madje ka raste kur fëmijët e tyre regjistrohen në emrin e gjyshërve për shkak të moshës së vogël të nënës. Numri i marrëdhënieve seksuale në moshën e hershme prek rreth 10% adoleshentëve në vend. Drejtori i politikave shëndetësore pranë ministrisë shprehet se 5% e adoleshentëve janë bërë nëna, ndërsa për sa i përket aborteve të shtatzënive të padëshiruara, raporti është ky. Në rreth 4 lindje ndodh një abort. Rreth 5% e lindjeve i përkasin grup moshës 15 deri 19 vjeç. Rreth 4% e aborteve të raportuara i përkasin grup moshës 14 deri 19 vjeç. Raporti lindje aborte është rreth 4.5:1. Nëse referohemi prevalencës apo më saktë incidencës së sëmundjeve seksualisht transmetueshme, rezulton që rreth 10% e meshkujve dhe e femrave me disa oscilacione raportojnë që kanë pasur episode të infeksioneve seksualisht transmetueshme. Shoqëria civile në bazë të një studimi në popullatë në Lezhë, Kuçovë dhe Berat tregon se tek adoleshentet nëna, foshnjët nuk regjistrohen për shkak se prindërit janë në moshë minorene, 13 apo 14 vjeç.
Gjithashtu ndeshet edhe fenomeni tjetër që të lindurit regjistrohen në emër të gjyshërve. Për martesat e hershme, kufiri ka zbritur në tek 13 vjeç kemi raste dhe madje edhe 12 vjeç kemi raste në komunitetet rome. Martesat e hershme sillin zgjedhje në jetë edhe fëmijë të cilët janë, si thua, duhet të regjistrohen dhe mbeten të parë regjistruar dhe këtu fillon dhe problematika pastaj e mos regjistrimit. Edhe në shumë raste madje janë regjistruar këta fëmijë nga, si thua, siguria nga prindrit e të ishin gjyshi dhe gjyshe. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe Shoqërisë Civile, e rëndësishme është që adoleshentët të marrin sa më shumë informacion për masat mbrojtës gjatë aktit seksual. Ndërtimi i xhamisë Namaz Gjas në kryeqytet ka ngjallur sot shqetësimin e disa ambientalistëve. Në një prononcim për mediat, ambientalisti Sazanguri deklaroi se një vendim i tillë është i papranueshëm pasi nuk mund të qëndrojnë pranë njëra tjetrës xhamia, parlamenti dhe qendra e biznesit. Krahas saj, sipas tij, asnjë objekt për rreth nuk duhet ta kalojë lartësinë e xhamisë. Mënyra e vendosjes së këtyre tre veprave urbane, xhami dhe dy kulla biznesi, kaq ngërdheshëm njëra me tjetër, kaq pranë një institucioni si që është parlamenti i sigurie kombëtare. Nuk ka ndodhur në asnjë vend botës që një qendër e caktuar një qyteti mos ketë një qendër publike. Veprat urbane janë shumë herë kundërshtim të plot me distancat, me komponentët, me elementet urban. Ku një parlament nuk mbron dot hapësirën e vet, çfarë mund të presim ne nesër nga parlamenti? Miratohet në tërsi ligji për amnistinë në parlamentin e Kosovës. Ndryshe nga një seancë më hershme pro miratimit të ligjit të ndryshuar, kanë votuar 90 deputetë të parlamentit të Kosovës, ndërkohë 17 të tjerë kanë votuar kundër. Miratimi i këtij projekti të ndryshuar të qeverisë u shoqërua me protestat e qytetarëve, ndërkohë që presioni ndërkombëtarëve për të votuar proti ka qenë edhe në rritje. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë miratuar me 90 vota pro dhe 17 kundër në tërsi ligjin për amnistin. Projekt ligjit i nevojiteshin 80 vota për të kaluar ose 2/3 e parlamentit dhe për këtë arsye dy seancat e zhvilluara më parë kanë dështuar. Ndërkohë në seancën e sotme, projekt ligji për amnistin është mbështetur nga të gjitha partitë parlamentare, me përjashtim të lëvizjes vetëvendosje e cila ka shprehur se përmes këtij ligji po amnistohet krimi. Kundërshtimin e këtij ligji vetëvendosja e ka shprehur edhe përmes protestës jashtë dyerve të parlamentit. Drafti i këtij projekt ligji është prezantuar para deputetëve nga zëvendës kryeministri dhe ministri i drejtësisë Hajreddin Kuçi. Sipas këtij të fundit, projekt ligji trajton çështjen e amnistisë konform kushtetutës dhe ligjeve në fuqi. Ky ligj është pjesë e marrëveshjes 15 pikëshe e arritur më 19 prill në dialogun ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Përmes këtij ligji ishte menduar të amnistohen strukturat paralele ilegale në veri të Kosovës, të cilat sipas marrëveshjes më pas do të fillonin integrimin në strukturat legale të Kosovës. Miratimi i projekt ligjit për amnistinë është kërkuar fuqimisht edhe nga përfaqësuesit ndërkombëtar, duke filluar këtu nga zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Philip Riker, por edhe nga baronesha Catherine Ashton gjatë vizitës së fundit në Prishtinë. Do zhvendosemi tek lajmet nga bota. Në përleshjet e Egjiptit, një gazetar 26 vjeçar ka filmuar edhe vdekjen e tij. Ahmed Samir Asem u qëllua teksa po filmonte jashtë godinës së gardës republikane në Kairo, ku mendohet se mbahet presidenti i rrëzuar Mohamed Mursi. Video tregon se si ushtari egjiptian merr shënjesër me snajper e më pas qëllon mbi të. Në përleshjet e përgjakshme në Egjipt, një gazetar 26 vjeçar ka filmuar edhe vdekjen e tij. Ahmed Samir Asem u qëllua teksa po filmonte jashtë godinës së gardës republikane në Kairo, ku mendohet se mbahet presidenti i rrëzuar Mohamed Morsi. Video tregon ushtarin i cili ka në shënjestër dikë tjetër, ndërkohë që papritur kthehet nga gazetari e merr në shënjestër dhe e qëllon në drejtim të tij ball për ball. Ahmed Samir Asem është një prej 51 viktimave, të cilët u vran kur forcat e sigurisë hapën zjarr mbi turmën. Asami ishte fotoreporter dhe punonte për një të përditshme egjiptiane. Kamera e tij e përgjakur u dorëzua në redaksi nga një person i cili ishte në protest. Kamera e tij kishte fiksuar momentet kur ushtarët qëllojnë mbi turm. Gjatë përleshjeve të përgjakshme të hënën në Egjipt humbën jetën 51 persona. Protestuesit kërkojnë rivendosjen e presidentit Mohamed Morsi. Forcat e sigurisë deklaruan se ata kanë qenë të detyruar të mbrojnë shtabin e përgjithshëm të gardës republikane nga sulmet. Sipas burimeve zyrtare, forcat speciale të sigurisë, por edhe të policisë, kanë ndërhyrë ndërkohë që në rrugë kishin dalë për të protestuar, si kundërshtarët e presidentit Morsi, ashtu edhe mbështetësit e vëllezërisë muslimane.
Zonja dhe zotri, keni ndjekur gjithçka që kishim përgatitur për ju në këtë edicion qendror të lajmeve këtu në Channel One. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund të na ndiqni për të rejat më fundit. Këtu na mi bash, natën e mirë. Natën e mirë.